Shfrytëzoi pasi që Nzakori ja qiroi dhe ja servoi një banane. Rez Mehmeti bukur atje bën slalom gjithi. Kazemin. Rezart Mehmeti. Provon Gjej korridore për depërtuar e bën. Për E shkëlqyer Lomax, top i vjedhur, niset Mehmeti, pasimi është për të. Në lay-up. Vetëm 2 pikë përpara ka Bora. Aks Me kontakt, i reziston, e shkon në vend deri në fund. Ka mjaft mirë. Zeqiri për Rezart Mehmedin, arrin mashtron Zekiqin, Mehmedi shkon vetë në aut. Ka prerë Alon Max, Azemi, edhe 6 sekonda, Jetmir Zeqiri. O, çfarë pasimi bukur! Prerja ishte Jetmir Zeqiri. Ja, një prerje tjetër fenomenale nga Rezart Mehmedi. Rezart Mehmeti depërton deri në fund dhe realizon për mrekullinë kundër sulm 70. Shkëlqyer Lomax, top i vjedhur, niset Mehmeti, pasimi është për të. Në lay-up. I fundit është Rezart Mehmeti, dueli me Dardan Kapitin e vështirë, Mehmeti gjuan Mehmeti. 58-57. Një gjë është e sigurt që na presin edhe 10 minutat e fundit të zjarrta në një tetori. Skuadrës së Borës realizon edhe nga kjo pozitë. Mehmeti, temptimi i tij. Lomax. Mehmeti gjuan për tre. Taj. Rez Mehmetin ka. Mehmeti për tre. Ish. Hapët mjaft mirë Mehmeti, pranim gjuajtje shot. A ky Dedi! Mekic, Mehmeti, gjuan për tre, shënon. Nga Zeqiri nuk ka puls për Trepçën në këtë çerek të dytë. Asgjë nuk po jetë së minatorëve. Sonte Mekic, Rez Mehmeti, distanca dhe tre. Ka qenë mjaft befasues fakti që u largua Rezart Mehmeti tani tre po e lejojnë tani. Edhe një tjetër tentim nga Rezart Mehmeti. Oj, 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 oj. Realizon nga depërtimi. Mehmeti realizon për 3 pikë Rezart. Skuadrët dhe a e ka nga 9 tentime 7 herë ka qëlluar, në anën tjetër tentim dhe e dër. Duhet. Gjuajtja për tre Mehmeti. Kërkorim është i mirë. Gjuajtja për tre. Me këndi. Për tre ka faul dhe pikët pranohet nga vendasit. Lomax, Mehmeti për tre. Oh! Mehmeti, edhe një herë për një tjetër treshe. Shënon Mehmeti. 9 pikë për të. Mundësia për të barazuar rezultatin. Një gjë që nuk ka ndodhur asnjëherë në këtë takim. Clay mund të kalojë në epërsi Mehmeti për treshen e tij të ka. Në skenë vinë edhe tifozët e Bashkimit. Me këto fishkëllime Mehmeti për tashme. Pik. Pinçe, Lon Max, shkon vetë në kundër zbritje. Është i lirë Rezart Mehmeti, Mehmeti për tre. Anja Rezart Mehmeti, tresha e dytë me radhë. Bang bang! Fenomenal Rezi! Do ta ndihmoj. Lon Max për Rezartin, tjetër treshe. Oh! Zbritja është e Borës, Rezart Mehmeti. Ishte lojtari i yllit sezonin e kaluar, Kennedy! Jetmir Zeqiri pranon atë pasim dhe provon me njëherë gjuajtje, nuk ja del mirë, po Mehmeti ndodhet aty. Mehmeti për Haxhosaj në mundësia këtu për Borën. Mehmeti përsëri për Zeqirin ai pa. Kic. Rez Mehmeti, super asistim për Barbi përballë Rezit Mehmetit, ish Prishtinasit vitin e kaluar luajti në yll, por nuk pati minutazh, erdhi te Bora, u sa bukur me pivot e shpëton këtë sulm, u sa bukur. Cotton. E ruan në top, gjithsesi mbrojtje e mirë e skuadrës. Amin Hot. Ka lëshuar vend për Musab Malin. Arti Ajdari. Ajdari. Jo.